24 orë para protestës së foltore, Sali Berisha ka paralajmëruar Trazira me fantazinë e shfrenuar për të rrëzuar amën nga qeveria. Një dalje për mediat ai u bëri thirrje policëve që të mos provokojnë gjatë protestës së dhëntes dhe i kërkoi Ramës që të mendojë dorëheqjen. Paralajmëroi të gjithë policët se çdo presion, çdo qëndrim, çdo përpjekje për të intimiduar, për të dhunuar, për të penguar popullin opozitar, do të regjistrohet dhe do të marrë ndëshkim personal të merituar ligjor. Paralajmëroi të mos provokojnë protestuesit. Është e vërtet që vapa dhe temperaturat janë të larta, por më të larta janë temperaturat e brendshme të qytetarëve në protest. Nesër është një ditë e madhe, nesër është një ditë frymëzimi, betejë e vërtet. Opozita zbret në shesh si një opozita vërtet pas kaq vitesh. Rama është i ftuar të mendojë dorëheqjen sa më parë, tha Berisha. I pyetur nëse do të tentohet të hyet në kryeministri, Sali Berisha u shpreh se skenarët janë të qartë dhe do të ndjek turmën e protestuesve nëse është e nevojshme. Kam një numër, do të jetë gjigande, masive, por nuk merrni dot kurrë nga unë parashikime në përqindje dhe numër. Skenarët e protestës janë të qartë, është betejë për lirinë dhe kundër padrejtësive të mëdha, tha njeriu non grata. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.